E qartë, Analisa, ndërkohë sa i përket edhe Unionit, me sa duket ka qenë kundër sa i përket kësaj marrëveshje për emigrantët nga Meloni dhe vetë Rama. Kemi parë Macron, kemi parë dhe Sanchez në Spanjë, që përveç se e kanë cilësuar si një marrëveshje që nuk rregullon asgjë, mbase mund të shtojë dhe problematika të tjera. Ç'mund të themi, mund të marrë një gjobë Italia për këtë vendimarrje që do ta çojë deri në fund, ndonse Unioni është kritik edhe çështja e migrantëve ka qenë një detaj, një problematik që her pas here në kohë të ndryshme, në periudha të ndryshme gjatë vitit rikthehet si tematik shumë e nxehtë. Ma in realtà l'impressione che noi abbiamo è che në të vërtet, përshtypja që ne kemi është se Evropa është e përçarë për këto tema. Presidenti e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen e miratoi me Giorgia Melonin projektin për të dërguar jashtë bashkimit evropian në vende si Shqipëria emigrantët e kësa shqyrtohen kërkesat e tyre për azil. Ka edhe vende të tjera si që e konsiderojnë, që po e konsiderojnë të mundësi si Holanda apo Gjermania. Pra ngritja e qendrave ekstrateritoriale në vende jo evropiane, por të afërta me bashkimin evropian, është diçka shumë e mbështetur nga disa qeveri evropiane në këto momente. Natyrisht ka një përçarje në radhët e bashkimit evropian për të ndërtuar ato qendra ku procedurat për azil përshpejtohen dhe duhet të favorizojnë riadhësimin në prag të hyrjes në fuqi të paktit evropian për emigracionin në vitin 2026. Dhe ajo që mund të themi është se protokolli Itali-Shqipëri është një lloj eksperimenti, një lloj laboratori ku Italia, por edhe e gjithë Evropa, po provon të eksperimentoj praktika që bien ndesh me të drejtat themelore, me kartën evropiane të drejtave të njeriut, që deri pak vite më parë kanë qenë të domosdoshme në Evropë. Pra, ky protokoll mbështetet pjesërisht nga qeveritë evropiane, ndërkohë që ka edhe një pjesë tjetër që është kundër ngritjes së këtyre qendrave dhe që kërkon që këto paratë investohen në pritjen më dinjitoze dhe më të denjë për emigrantët që vinë në vendet tona. E qartë, analiza sa i përket këtyre kontingentit të emigrantëve që zbarkojnë në vendin tonë, për flitet paktën sa po një anije mendohet se mund të zbarkojnë në vendin tonë, se mund të ketë mbi 70 apo mbi 80 emigrantë, ndërkohë që rezulton e kundërta, janë një numër jo i konsiderueshëm, një numër shumë i vogël i këtyre emigrantëve. Sa i përket kostos financiare që harxojnë të gjithë, security, garda, punojnë si shëndetësor, avokatët, mënyra si do të bëhen edhe gjyqet në lidhje direkte që do të kenë me gjykatat në Itali, kostoja e transportit, dietat dhe ushqimi i të gjithë kontingentit të punonjësve. Çfarë tregon kjo për mënyrën se si po funksionon ligji në Itali? A nuk e ka territorin më të madh Italia që mbase të ndërtonte një kamp të kësaj natyre për të reduktuar në mas këto shpenzime, pasi edhe territori ku janë ndërtuar dy kampet në veri janë shtojca, nëse mund ta quaj në këtë lloj forme, të territorit italian. Pse është bërë kjo zgjedhje? Si që thash, kjo është një nga çështjet kryesore që i kontestohen këtij projekti, pasi në Shqipëri mund të transferohen vetëm persona të rritur, meshkuj, që nuk kanë probleme shëndetësore,
dhe 5 persona nga ata që u sollën në Shqipëri u liruan me njëherë sepse kishin probleme shëndetësore. Gjithashtu disa prej tyre ishin minoren. Ndaj në Shqipëri mund të thillen vetëm të rritur, të gjinisë mashkullore dhe që nuk kanë probleme shëndetësore. Përdorimi një anije italiane për transportin e këtyre emigrantëve konsiderohet diçka ilegale. Emigrantët, një pjesë e emigrantëve mbahen në burgje në Tunizi, ku i nështrojnë dunës fizike. Dhe për shkak të kësaj dune, kjo është motivi përse deri më tani në Shqipëri kanë mbërritur pak persona. Shqipëria, Italia shpenzore 200.000 euro në ditë për personat që duhet të shkojnë në Shqipëri. Ndërsa për ata që duhet të mbrinë në Itali, shpenzohen vetëm 35.000 euro në ditë, pra duke qarë diferenca e madhe e shpenzimeve. Edhe kampet në Shëngjin dhe Gjadër i kushtojnë shtetit italian edhe kur janë të boshatisur, pasi menaxhohen nga personel italian.